Vallahi Hani var. dünya Rab me lajt pat bole? 2000 deri 3000 euro. Sa pat bole? Po të si merë përveç për ato, Dionis. 2000 euro. Me shku ma pa shku më. Ja nisë ti. O ti ja keni s'ka erë, më zënë që ja nisa. Unë i po të regoj gjarët vërteta, për të s'ki nevoj tash mi inë detoni, me mi tha që... Po parë zote, sa plesh la, për shembul? Kur e ke plakun e rallës, me la? Na, i lajnë për shdo ditë, veç vikendit jo. Për ditë rritunarë. Po, e Po kemi 2-3 sa me persona. jetan ditë? 2-3 persona. Fija në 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 vlarë. 2-3 persona e kemi ditë. Jo, më falë, 3-4 persona e kemi ditë. E shpjegoj shqipëve se si lloj infermiere je.